Mirë po, nisë me ju, Drizan, si shikon këtë vizit të Escobar në Beograd, çfarë po ndodh në negociata në orët e fundit që duhet pa tjetër të ndërhyjë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Faktin që qeveria Republikës Kosovës, po dhaja Serbis, tani me janë të botenizuar se përket qëndrimi me mbrapa kamerave, sepse unë qëndrem mbrapa asaj që nga takimi që është zhvilluar mund në kalon në raport në mes Kosovë dhe Serbis dhe deklarimit Borelit si të dyja palët e mpajtuar. Në fakt, në teren në zhvillimit të soja, në aspekt në arritin dhe në marveqe përfundimtare, arritin në nëshkrimi diplomi franco-gjerman, po vreje që palët nga retorika e tyre në tavolin e bisedime, kanë zhvilluar aktivitet në opinionin publik, duke përqua mesaje, qërë nga palë apo palë atjetër që qëndrimi se e përket asociacionit në podet e planit franco-gjerman është një qështë që kriminalisti kur që ka vend e pahë dhe në dyshim që nuk mund të vazhdojt me tutin në rast se nuk do kemi njëre planin franco-gjerman pas të vi asociacionit si model më i but i asoj që është në shkone 2013. Në anën të të Serbia kom gullë një qëndrimi në asoj që duhet që filluar zbatimi i asociacionit të komunë me shvitë serbe, pas të asoj mund të vazhdojt bisedimet për parimet të bazë planit franco-gjerman. Vizita e Escobarit në Serbi dhe në Kosovë para datës së 18 martit është një tregues se palët ende janë të barikaduar në qendrimet e tyre dhe kjo vizitë është për të përqyer mesazhin adekuat, mesazhin eksplicit, se në rast se nuk të dyja palët do të pengojnë interesat nacionale të Shtetit Bashkuar të Amerikës në rajonin e Ballkanit Perëndimor, të dyja palët do të psojnë sankcione nga vendosja e sankcioneve ekonomike deri te vendosja e këtyra aktereve të cilët janë në kundërshtim me interesat e tyre, marrin veprime në vendet e tyre, do të vendosin listën e zezë. Kjo dëshmon faktin që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë të përqendruar, të interesuar që kjo proces të mbyllet pas takimit të orit, kemi një takim i cili do të zhvillohet në Paris dhe të në shkuën të dyja palët dhe çdo gjë do të vazhdojmë me fillimin e procesit tjetër që është implementimi i marrëveshjeve bazë. E kuptoj.